Ushtarët e quajnë Gaza e vogël dhe mbi shkrimet nacionaliste, minaret e xhamive dhe ndërtesat e mbushura me vrimba plumbash të bëjnë të mendosh se je në ripin e Gazës, më pak se 40 kilometra larg. Ekziston dhe një tunel betoni, si ai i Hamasit që ndërtoi për të depërtuar në Izrael nga Gaza. Por kjo nuk është Gaza, është një bazë e ushtrisë izraelite dhe ushtarët këtu po stërviten për luftë urbane. Ne ndërtuam këtu një infrastrukturë të madhe ku përpiqemi të trajnojmë ushtarët, se kur luftojnë në një fshat të dinë se si të luftojnë për të siguruar që dallojnë se kush është armiku dhe kush janë njerëzit që nuk duhet vrasin. 12 palestinez u vranë në ofensivën e fundit 2 ditore në kampin Jenin të refugjatëve. Zëri ushtrisë izraelite thotë se të 12 palestinezët ishin luftëtar dhe jo civil, duke pretenduar këtë si dëshmi se programi për të reduktuar dëmin kolateral po funksionon. Gjysmëna e kuqe palestineze thotë se 2 nga 12 palestinezët e vrarë ishin në moshën 18 vjeç. Izraeli ka ngjallur kritika ndërkombëtare për sulmin në Jenin me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, duke akuzuar Izraelin për përdorimin e forcës së tepruar. Organizatat e të drejtave të njeriut thonë se operacionet si ai në Jenin kanë gjithmonë një efekt negativ tek civilët. Edhe nëse beson atë që thot ushtria se të gjithë ata ishin luftëtar, kjo nuk do të thotë se ne nuk ndikuam në jetën e mirë e njerëzve, duke shkatruar infrastrukturën e tyre, duke krijuar probleme të shëndetit mendor për fëmijët, duke krijuar një situatë që edhe një herë kampi refugjatëve në Jenin, një pjesë e madhe e tij u shkatrua dhe do të duhen shekuj për turi më këmbur. Ushtarët që stërviten në këtë bazë praktikojnë gjithashtu me një aparat model për kupolën e hekur të Izraelit, sistemin antiraketë financuar nga Shtetet e Bashkuara, që ka rezultuar të jetë efektiv kundër raketave të lëshuara nga Gaza, duke imituar realitetin e luftës urbane, sa më shumë që të jetë e mundur. Zyrtarët izraelit thonë se synojnë të trajnohen ushtarët e tyre për të kufizuar dëmet anësore dhe humbjet e jetës së njerëzve nga të dyja palët.